Kjo shkoll me tërmetin e vitit 2019 pati dëmtime të leta si pas institutit të ndërtimit, i cili e certifikoi shkollën si të mundshme për të kryer procesin mësimor. Me insistimin e prindërve, ka pasur dhe disa rikonstruksione të vogla në këtë shkollë. 3 vjet më vonë, qeveria, bashkia, ministria e arsimit kujtohen që shkolla qen ka një shkollë për të shkatruar, ose shkolla ka qen që atëherë për të shkatruar dhe nuk e kanë shkatruar dhe kanë futur nxënësit dhe mësuesit duke i rrezikuar jetën. Dhe në rastin e dytë ku shkolla nuk ka pasur dëme serioze, po e prishin kohë, po e prishin për të marrë ato fondet e rindërtimit, për t'ia dhënë oligarkut radhës, apo si thon banorët, sepse nduan t'i zvoglojnë sipërfaqen për shkak të një pallati tjetër që do ndërtohet në krah të shkollës. Ata nuk do të kenë mundësi që të kryejnë mësim të rregullt, por do të shkojnë në shkolla të tjera me dy tunë në mes të Tiranës. Kjo është ajo që ne flasim çdo ditë, abuzimet që bëhen me paratë e shqiptarëve, me shkollat e shqiptarëve, me arsimin e shqiptarëve. Me këtë lloj qeverisi, Shqipëria është në rrezik.